Sepse kjo është një përditshmëri, nuk është teatër. Për atë them se ka ndryshim të madh shumë. Se këto dalin aq huq, dalin bllof, sa që se s'mundesh me mbajt gjithë ditën teatrin. Në moment sa të zgjohesh tak je je i tradhtum vetë nga Unë fytyra. kam përshtypjen që ato dhe në jetën jashtë Kështu janë. Do s'do, domethënë... Janë të përfshirë në atë rolin. Janë, po, Ju bëhet ves. pjesën. Ju bëhet ves. Këtu nuk mundesh të aktrosh gjithë kohës. Nuk të aktron dot. Pra, të po them. Nuk mundesh dot. Aq më tepër që... Ore, s'ka gja më të keqe se aktrimi më në jetë Ajo e ka përditshme. tregu që është... Aktrimi duhet veç për Është kështu skenë. e dobët. E ka tregu që është e dobët, ajo nuk ka karakter të fortë. Kështu që nuk e mban dot ajo aktrimin gjithë kohës, non stop. Po kam përshtypjen që ajo mund të jetë edhe kështu jashtë. Ja, unë uroj që nuk, unë uroj që nuk është kështu. Ka Uroj mos të jetë kështu. Kam përshtypjen që Unë uroj mos të jetë kështu. Po, po.